Janë çuna tu! O bre! A çu bre? A më çuna, më çuna. Aman mi, i keni parë këto misteret e botës mi, këto piramidat e Egjiptit mi, po atë trekëndëshin e Bermudës mi, që zhduken anijet fare mi, zhduken avionët fare. Po femrat mi femrat! Femrat janë më keq mi! Femra është më keq mi, futet mashkulli dhe zhduket fare mi, fare! Mirë që zhduket, po zhduket me gjithë kutinë e zezë! O Fredi! Ha, me? Mo lëri, mo lëri këto budalliqe. O Fredi, hajde se e kam gjetur zgjidhjen. Unë kam gjetur manualin e dashurisë. Çfarë është ky manuali mi? Ah, ja, shikoje, shikoje si thotë tu. Ju japim dashurinë pa kufi. Me çfarë e japin mi, me metër katror apo me kile? Ore, Ha, me? gomari i dreqit. Po pse mo çfarë është dashuria? Pallat që shitet me metër katror? Apo djathë kaçkavall që shitet me kile? Jo, mi është salciçe, mi salciçe! O Fredi, po ja, më ja. Po, me. Shikoje, shikoje si thot këtu. Kemi pesë metoda për të dhënë dashurinë e vërtetë. O Fredi. Ha, metoda dashurie mi? Aha, metoda dashurie. Po, këto femrat me... Ha, me këto. Shikoje, janë pesë fazat e metodës për të shijuar dashurinë. Edhe artistët e famshëm kështu bëjnë. Edhe Brad Pitti, edhe Angelina Jolie. Po Altin Shira! Edhe Altin Shira, o Fredi. Po, po, ja, të tërë. Shikoje, shikoje, shikoje. O, dashuria me metoda është e zjarrtë, e ëmbël. Ëmbël. Shumë e ëmbël. Na bërë, na bërë me diabet me këtë dashurinë, mi, aman. Aman, mi, se s'dim ç'a bëjmë, bëjmë qiqi në krevat pasaj. Fredi, po, me metoda dashuria është shumë, është vullkan. O, na vut flakën, mi, o, zoti ma. Po ikni mi që janë bërë këto femrat më çuna, o, më çuna, a kam faj apo jo më çuna? O, zoti ma. Po, me. Hajde këtu tash, Ha, ha. hajde këtu. Po. Do filloj me fazën e parë. Po. Shikoje si thotë tu. Shikoje partnerin nga afër. Shikoje drejt e në sy edhe depërto bronda syve të tij. Të depërtojmë? Këtu, Fredi, këtu. Këtu. Oh! Po na qërrove më gomar! A si depërton në sy, mi? Po pse ma ashtu depërtohet në sy? Po di ndoj depërtim tjetër, jo, me? S'ka, me? Ka një lloj deportimi tjetër, po është në një fazë të më vonshme ai deportimi. Po, po tjetër çfarë Bëhet kemi? me gisht deportimi në sy. Gomar! Me çfarë bëhet, mi? Ta tregoj pastaj. Ne... Ha? Kemi fazën e dytë, Po? e cila është Ha. afrohesh pranë partnerit edhe pa dashje bën sikur e prek pa dashje me gjuhë. Ta bëj unë. Ah. Oh! Po na coptove më gomar! Po gjoja pra si pa dashje që jam duke kaluar. Po ç'është kjo më? Po, me- Po jo kështu me dhunë, o Fredi! Po si? But, ëmbël, me zjarr. Ashtu? Ha. Të të prej gjoja si pa dashje, kështu. Shiko, prit, lëre, lëre, s'ka gjë. Ha, po, pastaj? Faza e tretë është, se këtë e kam mësuar përmendësh, është faza më e bukur kjo. Afrohesh edhe bën sikur i thua diçka tek veshi partnerit. Ua, mi! Ore gomar, Ha? po duro pra! Po s'duroj dot, ha, ma bëm. Ashtu, ha. Edhe afrohesh dhe bën sikur i thua një gjë te veshi dhe vit Ua, mi! Aman më çuna, aman më çuna, që të bëjnë to femrat me, aman. O, zoti ma, të mirë që u jep buzën. E... Pre... Ha, çfarë do thuash? Juve ju jep buzën, fusni llapën. Po të jap dhe veshin, fusin llapën, kur me, kur? O Fredi! Ha? Pse bëhesh gomar? Pse bëhesh Po gomar? çfarë ka tash? Po ne thjesht po bëjmë metodat e dashurisë. Po, që po. dashuria të jetë më e ëmbël. Aha. Po Prit pastaj pra, çfarë se është dhe finalja. Gja finalje mi, unë e nga golin që minut parë mi, ama. O Fredi, dëgjoje, tani është faza e katërt. Ha. Merja dorën partnerit. Ore gomar, Ha. qa po bën? Po ti marr dorën partnerin. Po qëndro, po qëndro këtu. Aha, edhe? Merja dorën partnerit edhe. Budella, që budella, që budella, që budella. O, çfarë ka me? Zot, ai trashon! Ha, me. Po qëndro, po them. Ha. Merja dorën partnerit Po? but. Edhe afroje në kraharor. Or, or mi, or, or, or mi. Po. Dhe vendosim kokën në zemrën e tij dhe dëgjojmë të rrahurat e zemrës. O Fredi, pse të rreh zemra kështu si tik-taket e orës ty? Budallaqe ti mi? Si mos më rabi? Ti ti dëgjon zemrën apo apo dëgjon orën? O, u, ti je gomar, nuk merrem më me ty. Se s'merresh me mu mi? Aman mor çuna, këto femrat u bien në dorë një revistë me metodat e dashurisë edhe shif na bëjnë. Ishalla nuk i bie në dorë ndonjë revistë si të ndërzejnë lopën mi se pa desh na bësh. Fredi! E sa? Po, s'ke faj ti, ha mor çuna, a nuk e dua me dhunë të apo jo? Se ka burra këtu! Ka burra këtu, se di si janë për të bërë këto femrat, është ti kapësh për krahu, ti ngresh, edhe di si shkon apo jo? Hajde tumi! Rri aty tani, Po gomar! biçikletë, ush mazokist!